në kohën e Skënderbeut, përveç konvertimit sporadik, si rasti i Skënderbeut dhe të tjerëve të marrë peng, të gjithë shqiptarët ishin të krishterë të këtyre dy riteve. Pa. Kur mori fuqi i Skënderbeut, ai luftoi kundër perandorisë osmane, që ishte perandori muslimane. Pa. Por nuk ishte qëllimi për ta luftuar islamizmin. Jo. Po qëllimi ishte për të mos lejuar që të pushtoheshin territoret shqiptare, të cilat në marrëveshjen e Lezhës, në kuvendin e Lezhës, u vendos që të krijojë shteti përbashkët shqiptar i gjithë princave shqiptar me një udhëheqës suprem që ishte Skënderbeu. Skënderbeu luftoi edhe kundër të krishterëve, sepse ka luftuar kundër Republikës së Venedikut dhe ka luftuar kundër Republikës së Dubrovnikut ose Raguzës, që kanë qenë të krishterë katolik. Dhe ka shku në Itali në ndim të mikut të tim, mbretit Alfonsi V i Napolit, të cilin e ka ndihmuar në luft kundër të krishterve katolik. Dhe ku është këtu elementi, ose ku gjen njeriu fakt, dë bëj një akuz në drejtim të simbolit të krimit kombit ton për luft fetare? Do më thonë, kjo është lajthit jetë shqiptaria. Absolutisht, në rënd të parë etnia arbrore, pastaj shqiptare, sepse shqiptarët e marrin emrin të tillë shqiptar pra nga shekulli 17 e tutje, pra për shtetin e arbrit. Nxjerrin dilemën tjetër. Pse papati e shpalli Atleti Krishtit? Po, dhe këtu ka përgjigje, po. Pse ka shpall papati e shpalli sepse synimet e perandorisë fuqishme osmane ishin që ta pushtonte Romën edhe ta pushtonte Vjenën. Arsyeja pse dëshironte me pushtu Romën ishte që ta shkatërronte katolicizmin, sepse kur merrej selia, po, e fes katolike, atër me automatizëm binte vje, po. Dhe synimi ishte për ta marrë Vjenën për shkak se Vjena ishte kryeqyteti i perandorisë Habsburge. Po. Dhe duke qenë zënë me Skënderbeun për rreth 25 vjet të luftrave të tij, nuk arritën që t'i realizojnë këto dy synime. Që i bie ka rujt Evropën, Skënderbeun. Që bie që e ka rujt Evropën, pra. Po. Dhe për këtë arsye në shenj falënderimi, papati e ka shpallur Skënderbeun si Atleti Krishtit, si kalorës i Krishtit, dhe e ka ndëruar me dekorata. Sepse mbas 25 vjetve, ka ndryshuar rrethanat politike dhe ushtarake në Evropë, dhe perandoria osmane nuk ja ka arrit ma që të shkoj dhe të realizoj ato pretendime që i ka pas për pushtimin e Romës edhe pushtimin e Vjenës. Dhe sot në bot, janë përmbi 1000 vepra të cilat flasin për heroizmin e Skënderbeut. Ato janë vepra historike, janë vepra letrare, janë vepra artistike, janë vepra tjera. Dhe në shumicën e qyteteve të Evropës, pra evropianët e konsiderojnë edhe si herotet tyre. Në Itali ekziston busti i Skënderbeut. Po. Në Zvicër është busti i Skënderbeut. Në Londër është busti i Skënderbeut. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është busti i Skënderbeut. Amerika sa larg është? Edhe dhe ka shfaq një lloj respekti natyrisht duke marrë informacione. Si më ndëru arbrit apo shqiptarët, apo si lider botëror që ka mbrojtë Evropën? Ai në fakt konsiderohet e para si lider shtetëformues i shtetit mesjetar shqiptar, por evropianët dhe perëndimorët e çmojnë më shumë jo për faktin se ka bërë për vetë dhe për popullin e tij, por e çmojnë për faktin se konsiderojnë si mbrojtës të civilizimit evropian. Pa. Dhe kur themi si mbrojtës të civilizimit evropian, natyrisht për brenda këtu është edhe aspekti religjios dhe fetar, dhe kjo është ngjeshmëria që papati ka pasur ndaj Skënderbeut dhe për këtë arsye e ka dekoruar.